Juaj e për ngjarjen në radhë të parë dhe për kolegun tuaj që i cili është arrestuar sot për ngacmim seksual të dy nxënësve. Unë jam kam 6 vjet në këtë shkollë dhe nuk e mendoj për opinionin tim që profesor Kelly të ketë bërë një gjë të tillë. Vetëm nuk jam dakord me opinionet që kanë dalë në televizione apo në rrjetet sociale. Unë si mësuese për atë profesor nuk e mendoj që mund ta ketë bërë një gjë të tillë. Nuk ka lënë dyshime që ai të bëj këtë gjë. Mendoni se mund të jetë inskenuar kjo? Edhe mund të jetë. Po për çfarë arsye mund të jetë? Ato arsye nuk e di. Nxënësit juve e ngacmuara e pretenduar që janë ngacmuar janë ende në këtë shkollë? Neve gocën unë nuk e kam parë. Kam janë 2-3 ditë. Nuk e kam parë në shkollë. Jeni një mësuese saj e gocës së natës? Jo, unë jam mësuese ndihmëse, nuk jap mësim në atë shkollë, në atë klasë. Janë dy vajza të ngacmuara apo vetëm një? Unë me sa kam dëgjuar nëpër opinione, nëpër rrjetet sociale, kam dëgjuar për një, jo për dy, që thuhet. Ndërkohë që një optimi zyrtar të dy. Nuk e di. Nuk, për këtë gjë nuk të ndihmoj dot. Ky është rasti i parë që flitet për në këtë shkollë? Po. Nuk është folur në shkollën tonë. Shkolla jonë është. Pra përfundimisht nuk me pak fjalë nuk e besoj që profesor Kelly ta ketë bërë një gjë të tillë. Faleminderit juve.